Kjo kur shekullore pastron gjakun dhe forcon imunitetin. Përpara mjekësisë moderne, qytetërimet të ndryshme kanë shfrytëzuar dhuratat bujare të natyrës për të shëruar dhe trajtuar sëmundjet të ndryshme. Një prej kombinimeve më efikase të produkteve natyrale është ai i hudhrës, rrikës pikante, uthudhës, qepës dhe gjingjefilit. Toniku i formuar nga këto përbërës konsiderohet si një antibiotik shumë i fuqishëm kundër baktereve, mykut dhe virozave. Kjo kurë përmirëson qarkullimin e gjakut, pastron gjakun, forcon imunitetin, detoksifikon organizmin dhe besohet të ketë ndihmuar miliona njerëz për të shëruar sëmundjet më vdekjeprurëse. Përbërësit 700 ml uthull molle, 3 çerek filxhan me udhër të grirë, 3 çerek filxhan me qep të grirë holl, 2 speca djegës, 3 çerek filxhan me xhenxhefil të grirë, 2 luk gjethë rrek pikante të grirë holl, 2 luk gjethë në shafrani ndije. Përgatitja. Merrni një enë të thellë dhe fusni të gjitha përbërësit e lartë përmendur përveç uthullës së mollës. Përzjeni mirë dhe më pas hidhni në një kavanoz qelçi. Shtoni uthullën e mollës derisa përbërësit të mbulohen tërësisht. Mbylleni kapakun dhe tundeni e më pas vendoseni në një vend të freskët e të thatë ku duhet ta mbani për 2 javë. Çdo ditë kavanozin duhet ta tundni disa herë dhe pas 2 javësh duhet ta kodoni lëngun nëpërmjet një nape ose kulluese plastike. Nëse zgjidhni napën, shtrydheni atë mirë që të lëshoj të gjithë lëngun. Toniku nuk ka nevojë të mbahet në frigorifer dhe mund të konsumohet gjatë. Përveç përfitimeve të konsumit të këtij toniku, ekspertët thonë se ata mund të përdorin edhe në kuzhinë duke përzier me vaj ulliri dhe përdorur në sallata dhe gjelëra të ndryshme. Si ta përdorni tonikun për shëndet të mirë? Ekspertët këshillojnë konsumimin e një luge gjelë çdo ditë për të luftuar të ftohurën dhe forcuar imunitetin. Kjo sasi duhet të rritur gradualisht derisa të arrini të konsumoni një gotë të vogël çdo ditë. Nëse vuani nga një infeksion apo sëmundje e rëndë, mund të merrni nga një lugë gjelle çdo 5-6 herë në ditë.